A kemi drejt mu lidh në namaz edhe pse është tu thirr ezani në shpi? A në shpi, kush e ka bo këtë pyetje? O, a? A ti e ke shkrujt a? Çfarë note e ki ti tonë? Tresh plus. S'i ki shkrujt mirë më lodha. Çka ke dash me vetë? Kështu, vetë. A be vetë se sa, hajde ti, më si azgani me vetë, hallall të koftë. Si këtu se njeri ka me vetë, se janë gjetë. Hajde, a qëra si mërëna. Hajde, vëllë. Edhe, a lejohet duke thirrë ezani në xhami, ti je në shtëpi dhe nuk mundesh me dalë prej shtëpisë, a lejohet gjatë thirrjes së ezanit me u lidh namaz? Valla jo mirë. Ja, ja, a lejohet. Tjetër a lejohet edhe tjetër është mirë. Do me thonë, si të hije koha, lejohet, nuk prish punë. Ama, po nuk ka lidhje, tu thirrë ezani ka hi koha. Do me thonë, koha tash, ti mundesh si muezin me e vanu ezanin, 2 minuta, mu habit. Edhe aja ka nisë mu falë. Ama ka dallim për shembull, a, a në hije, a, a rregull. E muezini kur ta thirrë Allahu Ekber, ti dush me thonë Allahu Ekber. Jo, e Allahu Ekber ti, alhamdulillah. Këtë ka e prapë, këtë disi ka e prapë, a i vjen, mirë po unë e prapë, do me thonë, tjetë diçka me ndalu dhe me leju, shumë punë e madhe, edhe me thonë që a në rregull dhe thosë në rregull, e diçka tjetër.